Cendroia. E quando tanto vivi che là a tutti i timbri ti chiedi si me ci fondo si me ti dare in bar abstemo in che avrati se e quando tanto vivi edhe këtë djel, Erjon. Mirëmbrëma, Robert. A të pëlqej konga Frosina me bendin? Frosina gjithmonë edhe bendi din që shme na knoq neve edhe me na knoq bash neve sot kanë qenë. Sonte këtë diçka pak më ndryshe se babu ka knoj. Se na zakonisht mirëmi vesh e kemi një grup bendi me këtë ekipën tonë, që po knojmë që t'javë, që po bëjmë të grup. Kur tha babu ka mujna me bu që të sen, sa se knojone.
E te fshi grupin këtë. Shumë mirë, Bendi, bravo, Frosina, bravo, Babuka. Bravo, shumë mirë. A ki bu test ma frikë në avicin? Pe avicin e si rëdhë, dhe u vonova pak, po mirë jë më thanë. Une me fëtë menzi po përbina, ty po të vrejë që po folë pak me hunë, po kur gjësë është be Covid është të fakë. Arsikola. A pe provën e Arsikola? Arsikola. Mu të më bu mirë. Në shta mu pëm vinë redrejnë pak me mjap energjizë. Po zemre me që redrejnë të atë qeli. Jo vla së pëtam qeli, po pëta qeli. Shumë e fortë të kënë shkëtohet e ladria. Që zemrë. Pro, Arsikola edhe redrejnë i loqë. Po, para se me pi redrejnë edhe Arsikolën, duni me shku të Avicena. Moj një shnetën, ka thonë Avicena. Rëni vetit gote. Du e bo që atë analizën e përgjithshme check-up që duhet me bo njeri qdo 6 muaj. Kjerën e që në gjithë dhëtë 2 mujë shqiptori me këshirë më spikërset diçka. A vetën një. A vetën njërë 3 vjetë. Po, bëni që kapë të Avicena që ofron profesionalizm më të madhë, pro, prej të gjitha këtëmve që shithojnë. Që është Avicena, e din? Avicena është laborator. Po, të shazën së të më pikër me në që fjojnë. Po, veç edhe pa hongër bëkt që dhe këtë gjyshem, o të mon heja o sërdeja. Pa hongër pasta fasta ka njëherë, nuk po bënë, u mytë ato përësit. E di? Po përësit i për 3 veta, onë e vetë. Ju thëmë jam nëse këmë shëshme. Kësë pithirë mu, pithirën këta e kanë mësuar arën, sa i thirë dhe a bënë qa kime të prusët, Robert? Ama ma në fundë e mësova qëto, jo juni, po uni. Uni e kështë, okej. Juni kosmetikës. Që që në zënë të kur shkun United States? United States. United. Edhe që kjo juni kosmetikës du të më konë. Pude? There që ta pronorë, ta ki numër telefon. Uni Cosmetics. Nuk bërë me buksi gabime. Anyway, Uni Cosmetics, faliminderit shumë që qëndroni me ne, edhe në mbushni me vitamina. Në shtajef tufë me vish lëkt. Lëkt, normal. Me vitaminave dzidzë. E din që kanë shumë efekt edhe nuk kanë efekt ansore, janë edhe vish multivitamina për trupë dhe shumë detë tondin. Nice. Përveç flakve. Vish, që tu kësha mujtë me najtë, për dhe torë heqë pa që u fishtujtë, adim se. Se? Se kjo është e bleme në sëllës. Jo e bleme, po... E rahatshme. E rahatshme. Sëllësi, po... Nuk po më vjen lezat kërë spethu mu ato. Cëllën? Rock your space! Po se prej epizodit port të sezonit dytë, na kanë zbukuru me këtë dyshën këto atreshe. Ani sonë t'i kena një dy mësafir, i shola i nëzen. Këj botë edhe sa ora ka brilet botë. Mullësën, lompën që pas këmë arru me lezë to. Po s'ka lidi kjo edhe pa lezë, është e bukur. Lezë, ba lezë. Eri s'kom, për krejt bizneset e diasporës që dojnë me reklamu në televizionet e Kosovës, thërë ne eri s'komin se për ju pështëj ke. Eri s'kom.ch, se këta të zisërës janë. A për Hellfair, ljohës që kënë janë, kësha tha, ma këni hekat këtinë, tha për t'avelinës, ta s'po ma qëtë një mund t'avelinë. Qeve sonë të këna mja qitë qëtu që. Që e bashkë me redrejnë qëtu. A je i knoqëm, bro, o ti, kushtrem. Qare je. Po, Hellfairi është orë shumë kvalitet edhe e veshë me gjithë shka dyqysh. Odhe në trenerë, ka e mnaj, po. Ej, qëfar tema interesant i kemë sot. Edhe... Qëka në këgjit? Qëke e para është tre vlezrit që jetojnë në shtetet të ndryshme. Qëre kjo loqka në Zvicër me mësteqe, po, ko gja në peshë. Si njoni për mësafirve sonë të që kom e kom e neve. Edhe këjtë Gjermani, këj në ndjatë në Gjermani, këshërë e loqë, që për të kazoj që tu? Ma ofër. Qërë i këj i Kosovës? Këj i Kosovës? Këj i Kosovës bënabë me unë këra gja. Këtë vorët për i kushte, për i mëtë. Nese, ama kur të kivë lasni në zizërë në Gjermani, që foqet dë bënë? Ta pas kanë qëllu pak cicjosha, si që i kanë pore. E, tema e rodhës është, shumë shpejt kemi me posë edhe musafir në shonë tonë, Halil Budakovën. Halil Budakova për Kosovë është qaknurisi Amerikës. Kemi me posë musafir? A, i shpesoj në aftesën këna mja bua dhe këmë hordë, njëri ko që ka lëzën. Halili e qërën thikën me mullë. Kjo është? Halil Norris. Halil Norris, po. Pra më nëmë me qërru thikën me mullë, vështë. Shumë e thjesht. Halili e bënë. Halili s'ko motër as vlo. A e dim se? Jo. Se kur kërë s'ka guzu, mja as ish nonu.
Halili e ka rrok plumin, plumi është në gjendje kritike. Vec edhe qëre këto vicat, këto temat për Halilin, le t'jën të një kufise e njafë. Edhe unë e njafë. A gjërë Halil. A i s'ka që më prekës, asë qak nurisin nuk prekët. Nuk prekët. Halili e ka shti koronën në karantin. E fort ke. Shumë, edhe foton ja kanë gjithë mira, dhe në cigare pa kanë e këne, po. Vec që kem ka përqy mas shumë ti, Halili e qërën thikën me mollë. Shto kënë temat, po, për sonte. Kurse, vizat e në shumë të mirë. Hyp një femën autobus, edhe është autobusi full, asë një ven i lirë. Edhe ja frotë njonit, ja bënë, a bënë më malë shu venin se më shtatë zonë? Aj, po mëre pa problem qotë, kapët nalë në dhekën, edhe ullët kje qika. Edhe kjo janë njësve këqyrë ka borë kje, edhe... Asë fry ma sen e thotë në falbe, a për me deti shka i e shtatë zonë, se së përshiesh, ja këthën kje qika. Që një dhëtë minuta, po kompë më kanë këputë diqka. Që dhëtë minuta e me e shtatë zonë, ama kompë më kanë këputë diqka. Po, zëtë. Me në që një tjetër. Që edhe një më autobus. Në autobus, një kuler, një panker, flëkt, gjelbert, pink, kaltërt, ketë me gel, kështu të përpjetë shumë anikni. Pja merë vëmendje, një plakët, qëtë një farmigës të e këqyra i të ankona, një këni sene, edhe, pja bënë, tha, ha, migë, tha, kur s'ke po që si budala kina, kur je koni ria, po që ju s'ka po migëa, bëllë njëherë me një parte, pa ta piqat shëmë, e pa ta qini papagal, e kështë do të këqyrë më si e t'jolli jemë. What the fuck? Po të se i ka ordi në oti miqës kështë atyn... Shoveron nga ti. Edhe, po tha, shkova tha me një kësi optik, syza që i shesin, edhe një kinez. Tha kishë pru shumë syza telefare, me asë i UV, qena to, adhe nështu mbrojt sa për djelle, për sena një këne, qështu e me këto romin gold dhe sene, të letë, mësme të atëmë të hunën e telefare. Edhe një porpi, qëto e në tha special për ty, tha vënëjnje, vëpë tha si ku mënu, tha, i shisha gjinje në culak. Lakoreq, pa tesha. I eksha, me tesha. Vëpë i vënëjsha, pa tesha. Tha, ja, tha, qëto për i marë. Edhe tha, përshkaj, tha, të shpija shpejt, kërë jëm himrena, për vënëj syzat, tha, këjshia me grunë culak. Për e kësiza, tha, këjshia me grunë apet culak. E, ta nonën e syzat kinës, ta. Syzat e bruna dërëgje. Ta ku ka shpejt të preshën, ka menu që jenë prish syzat. Defekt. Defekt, vëtë të kinës. Një doktor i Prishtinës peqën grunë vizit të një gjinekolog në Shkopë. Ku pe morin vesh shokët e ti, pe pysim se pe doktor peqën grunë në Shkopë. Se këtë doktori i Prishtinës, sa, këtan. Pse për dokë për qënë grunë në shkup, kur gjinekolog sot dush Prishtinë. Këtë pja bënë. Jo, lo, se në gjone që forë janë këta. Mja në gjesin një fjollë, je kesh pide në ashtë, je kesh kështë. O, Robert. Po, doktori, thuj mëre jo muë. Boja një pizë, please. Ishin konë dy pëllës. Dy polis në Kosovë të prit para automatit bankës, shumë ka pëlqybe që kjo, ATM machine, edhe minëzirë rogat, ndërko pëvjen një plak edhe penzirë penzionin plaka. Edhe pi përcjel polis edhe në të inëzirë penzionit edhe njoni penzirë 430 euro. E aj tjetëri polis penzirë 400 pidalin. Edhe pjabon kjo plaka, pse me hollën, Te 430 e kjo 400, adin? A, se një të ditë pëllec, adin, adin pëse dalime kështë në rruga? Tha, oj, hol, une qina ma shumë. Adin, e dhe normal që e kontrolë të në ma shumë. Jo, tha, qi për qi, u qi, hol, ata njetën, vishtë të dhe të rëpenzjeni këmë.
A e mërën e shto? Jo, në mi marrë vesh për marrë, po. E ka menuaj për grada polici, qinat, atin që i thujnë këto gradë, qinat. Po, po, pedim. E tash e ka gradë ma shumë, i ka 30 euro ma shumë. Kje ka kesh kuptu. Kje ka kuptu, ta jo, holla qinë që të 50 euro, a vishë të më të euro. Së parë holla të rëndë. Edhe një në kamit, jo, pas një. Pa unë bërko. Pa unë bërko. Kjo moment i ma i mirë, menë zispres. Gjithmonë këmë posë qefë më safirë me mordë, mi shku dikujna. Pra, eftojmë në skenë me një intro, me një send fort, pi babukës edhe këtë bendit, robi plakët kërdo vetë. Eftojmë në skenë Fatmir Spahiu Bufi edhe Lindita Halimi! Qifësha dirigentin, qa isha une, me të porën lindit një të shome, që mu shliru jo. Pa. Shoj kë, mu shliru jo. Shoj kë, shliru këta. A mujtët? Bufi? Sëm ke kalzu... Apo më në shmuratu? Sëm ke kalzu që jena në shilte, që jena rafsh. Falemderit që kemi ardhë shumë. Falemderit shumë, falemderit. Shumë të bukra patika të bardha. Jo... Edhe kësi ti u bo, po nejse. Sa në që për mungë për më përmarë. More, sot e mi që nga ka ardhë, kërse ka mujtë mësë mërë dhe që, prej që kena fillu, asë njerë s'ka mungu, mu vënu, vënu, po me mungu jo. Perfekt. Po, 3.000 e shkreta, atë menzi. Menzi pira hataj. Ej, falemderit që keni pranu me ardhë. Falemderit që më keftu me Lindën, se përmenaj një zoj mrekullu ishëm, një zoj jarë zakon shumë. Shumë falemderit. I mungon kësoj skenës. E di. Kështu që... A gëtëzaj me ta prejk Lindë, me ta ndrejsh mikrofonin. Prak bravove që mos podali probleme, masa dhej. Ndrejsh që atë majten. Pa kjo një e kohë krejt, një mikrofon. Po, kër i kom shkru Bufit, kër i kom shkru Bufit, ma ka bo... Perfekt, adhen nice. Edhe për mu ka qenë shumë tregu, edhe po. Në emision faleminderit shumë. Bufi vetë ka emision edhe vetë din që është kjo punë. Kështu që me të parën ka thonë, nuk më i me orë, lo, vjen kes. Nuk më shkajtjerve, vetit, po. Me dytën vezi. Me dytën vezi, po. Linda. Urdna. Qa jetu bu? Valaj që tu i lidhë që të toja. Ti lidhë që të toja. Vitin e kalun kër ke marrë pjesë në Kongër Magjike. Si vjet. Po shkon koha shpejt. Po shkon, si vjet ko ka konë, bravo. Si vjet, po. Po, të kom thirë, edhe më ke thonë shansës kom, kena shumë prova, sena, ne, këne. Tash të nina pak importën të dhona, bëdën këshonës. Tash, për shkak. Magjinë dhe në gjithë. Shqom shumë bizi, abdën. Tu janë gjeshë. Po jo, jo apim halështë. Kjo e ko një doja gjinë dhe ko e më një, apë janë gjeshin. Happy ending or no happy ending? Jo, shala. Jo, la, pa happy nuk i gjesh në ato masoja. Oh my god. A ko happy? Qa linë sa po mua betin tash? Linë, për çka ke ardhë? Vallohi, veç mu knohesh pak. Por zotin. Pasha zotin, po, si shpin. A ke ardhë me familja vetë? Veç beti mu ardhë i ka. Ko kesh liru pak. Hira parë që shkoj dikon pa qikën edhe po më duke vetja si durë të shbrast të marrë qanta ndorë, veç mos me kohën bëzit. Ka vjetë i boni? Dje gjysë. Lo, që ka vogël. A e keni mësu ish me full shqip? Ajo, tash përdo të me thirë burri, përdo të me më thirë në telefon, që ka do me thonë mish, që ka do me thonë oriz, se nuk po marrë vesh o mështu. A, se ajo për full shqip? Ajo po i thotë shqip babd oriz. What is oriz? What rice, bre, jep i rasës. O, thuj, rejota, rejota, mish. E kena mësu me ushqim normal në shpi, kur jetu gatu, tani jetu bo patate oriz, dhe qështu, tani kejt shqip i thotë. E pak problem për ta, se për mu mirë. Munët me thonë edhe Arez. Arez. Arez, bo. A jesë jam. A burë. Qësat kena me mësë shkonjën U. Lap. Ate, a burë, Arez. Asmoni. Asmoni. Bufi pikqyra to... Ja, i ta mira... Bash për kjo për sleeping një e kjyra shumë, se... Sot me argjumi bufa. Jo, jo, flaj shumë mirë, valaj, flaj bash si si arush. Aten po... I pash do sleeping, adin kështu...
para viti 3 dhe nxjerimet, streset, montazhat. E banjeri mi afut ka njerë në pik ditës. Po, do të mos gjumë natën. Veç edhe babukës muin me këto, edhe me kry punë, besoj. Me problem nuk e kam ditë qysh përdorën, këto përdorën natën, faktikisht logjik. Besoj që janë orale. Po. Se di, pastroj në mendjen njerëz. Po, kështu me orar ka menuar, atë. Ah, qysh përdorën, tha. Po, dhe qysh përdorën në sa ora. Dhone, kur i përdojshë këto vitamina tjera për flok, e përdojshë edhe këto për gjumë mëngjes, edhe të ndita më shkejke si zhrag, si tu flajt, edhe nuk e dësha pëse. Unë ta notën, ku më nejtë qutë, 4 copa i mora, kësi thëshën, qysh s'kanë... Në bidos. Qelta, qelta ku kanë? Po, qelën, lësh më shumë brunja. Juajna që të kush puna. Ama kush shumë rejti, ti kush mi bendit, tha më nësh mi shti 2 copa këna, 2 copa nësjet, dhe mi moj, që shtu qëtë merë gjumi. Po, për dopsim, këta s'kishin kur gjo. Kush është i interesum? Për dopsim, më në të linda më nga tregu në e sen. Pa e, qa me të kazu, qa pëthush? Qysh më dopsu? Se mu po më thojnë të ashti bu në operacion, të ashti po më thojnë edhe nuk e bo kur gjo, abëdhen. Regon, amo, ju adin që jem të dek femnat me ditë sekretin të në të sekretin fitnessit, dieta, po. Pa, në Instagram që të ditë të postu sekretin të ne. Dy vjetë, falemderit, dy vjetë mi ka marë, dhe më thonë me hu në peshen që kom dasht, se nuk kom pas kur komplekse kështu për me hu pesh ose diçka, se në më konë rahat me shnet, po masa ne i fillova mës me mujtë asë shkollë me shku, isha shumë e rëndë, shpina filloj me mdhimët edhe tjesht nuk ke arsyshme me majtë për mu, se jam shumë e shkurt kështu. A peni kësi se në kështu? Falemderit, po më na mujme edhe vetë, bre, se si në mësumë, me na bo qefin kështu. A ki thaj? Jo se i thaj. Jo, me ndova Roberti se... Jam të shumë asha një herë, po. Mi farë marifeti me i qelë. Mi farë marifeti, jo mi qelë këtu. Falemderit, shumë, mi këpitja kështu. Gjithë shysh dush me posë frajerë, për me piqë si farë se. E frajerita, ban? Ja, jo se lasa i fejë. Po, si që isha duke thëmë për para se të më ndërpriste Robert Berisha. Po, zakar. Para se të vinë të këtu. Pikrisht. Në të vojnë, Allah i lelinë, që shi. Allah i që e premi. Dëmë thëmë, i ka morë dikun 2 vjetë, më shdashtë me ndru gjithë detën, krejtë se unë e kom pas qef pizza me blon, më shtu i kush përfanë ma shumë në orën 4 të mëngjesit. Tu pa filma, dhe në kush t'i qa bojnë, tu najtë fmi, t'i nejgjera, ha. Edhe e po më ndjerë kërkun kjo, si rezultatë dhe fillova palestrën, një këmbo disa seonca, qendra dopsimeve, kështu, po thjeshtë veç water weight, uj, nuk është që kom hekë djamë shumë. A më ke ndryshu për 306? Shumë falemderit. Mëromi imi taku, shëratoni imi taku, në fitness të shëratonit. Mërom, po. Imi taku edhe që shpo shtrejke, kjo edhe u bo nërvës, pak kur erë në atë qikator, anin lejtë, po më shirë du bo pak si nërvës, kësha adin, unë e në mëri kështë trejnë 24 orë, banon. Jo, valaj, si bo nërvës, mos ma bën. Si veç, bravo. Që kësha ashtu në energjia, bëdin kështu. Që shushtron, lindita, shumë falim. Kur kush, s'kish pas problem me pesh. E kam edhe disa shoqe këto që, kur kom shku në palestrë me to, më kanë thonë, na shkojmë, apëden, pëtesht, më do cute. Jo, në kur dalë për fitnessit, dalë si me më pasë rej. O, e këmë drejqën, drejqën, shkojnë me make-up, sa ndër është interesant. Nëse këmë dohë, po gjatë ditës, nëse këmë pasë në i punë, dhe shkojnë edhe me make-up, apo këptanë. Jo, po më rej, drejqën, kësa që rështë për fitness. No, no, nësë, filtera. Pa në mire të i këte, më sa për mundet. Jo, jo. Më falë se punin në nësiklet, ashtu se së pëtu mund një keq, apo këptanë se më konë, unë e jë më konë. I would like, po jo, une deri tash, kur transmitohemi qëvar date? Kjo shkon me për 8 mars, për ditë grave. Une pra me 18 vjetor, po i bëj 40 vjetë edhe shumë bilder nina, dyqysh e kumë pas një farë ndjenjë, është një farë që regullimi jetësorë kështu, adin, une... A jene hatë me vetë, po, absolutisht, 120-80 është typi, adin, po menoj, po, ideja është që publikisht nuk bën me adin fort me thonë këtë farsani se prej trashtis nuk ka asni dobi, adin, po e vërteta është që dush mu një mirë më rana vetës. Në qatë moment që nuk një është mirë e me shpresë që nuk ka shumë vonë bën me njësë me bodi qka, adin, po Roberti e ka stilë për shembol, kjo e mutra është do këtë katastrofë, adin, se e kom një befasit vogël para një 7-8 mujve, një vjeti dikush ma dërgon një fotografi.
Ma ka dërgu një fotografi, cilën unë e lindës do t'ja tregoj, dhe me lejen e saj, nëse doni, e bojmë, nëse kjo lejon, e bojmë publike, nëse jo, jo. Linda ka qenë një fëmijë vogël, dhe natyrisht unë nuk e kum njohë, nga se asune s'kum pas nej e amër, ose s'kum qenë njohër, dhe sigurisht kjo ka ardhë prej vitis, apo, me shetit pak në Gjilan, edhe unë e kum, apo në shkollë, edhe unë e kum pas një 15 vjetë ose 16 vjetë, edhe kum punu të një fotograf si Baba Dimër. Wow! Oh my god, e mojme! Kum punu si Baba Dimër, edhe kum pas 20 marka ditën. 20 marka, po? 20 marka ditën e kum pas. Po, po, edhe ditën, po një dyava, din, do më dhonë mësë. Fotografin. Edhe dikush që une nuk e njo, ma ka dërgu një fotografi, edhe më ka thonë, apo i nje qita. Oh my god! Edhe une e kumrujt në favorites, edhe kur më thaj që jo me Lindën. Rritja këtu, rritja këtu. Po, po, do më thonë, e kumrujt në favorites. Oh my god, mua jam sa ka kohë. Thesha në një rast, në i herë, ku e di, nuk disha ku me gjithë, sigurisht, tu panë se ku mujt në Instagramën, ose dika. E ta shumë parëm kurioze dhe name, po. Po, jo, une jo më Baba Dimri, edhe një vajze vogël këtu, sigurisht, me familjen e saj, është kjo këngëtarja jonë e dashtun, Lindita. Wow. Unë jëmë Baba Dimri. Ama... A të kësojme të njerë, unë jëmë Baba Dimri. Edhe si 15 vjeç Fatmiri, a vëdën, ashtu... Jem, po getë qështu kom lindi qështu. E lindi qështu. Po, po. Nice. Mosit e tjera, të lutem. Mosit e tjera. Ase. Ase. Që, walloj, bost madhe pas të Fatmir. Po, thash që Nina Bilderu në të besëshë. Shtu që do të gjej një mundësi me ta dërgu edhe me post. Po, tash e morim edhe NATO, po ati qështë problemi? Oh my god! Ku kemi qenë dikur një farë dorke në Gjilan të aji... Me në krejta dhe historikë. Të cuca. Të cuca, po. Me Sinonin, Fatmiri, plot, kemi qenë dikur një... Dhe qa që është pa komplekse dhe nuk janë ike, tha, o vlo, tha, unë të hongër unë tona. Përsa arështë të shumë pa të kishë. Jo, procesa jo. O dhe të hongër unë tona, dhe me vete mu, dikur që dhëtë unë t'je ma shkojme, a e prishëm. Mu bashkë të sojë dëmë rastisë me ndajt me disa të stopit në kafenis tonë, ose diçka që keni pasi ju bashkë përne me ta, edhe tha, ata ku... Personalisht, Fatmire, tha nuk është kur gjuhë fane që është në transmitime, që ka është në backstage. Kështë garanë druhët, më stofë. Tha nuk mundë, tha nuk ki shonë, tha me najtë me ta, du me thunë, dhe këtu këtë njëre. Backstage është gjithmonë ma interesant. Gjithmonë. Edhe këtu këtë ko gja interesant, edhe pse edhe këtu jeni, po... O, për gjashtë është, gjashtë është. Si dhe zënë kamera. Pjesa patikave debati më pëlqeu shumë, që tha mos me ti ka dru. A bash bukur me bash bukur. Se unë e jena pak vonë dhe shtiklat nuk mujta me vesh, kështu që hina qështë të të rëmirë. Bufi, qështë ka metë kjo bufi, bufa është... Hut. Huti, po. Po, jo, nuk ka metë për shkak... Ka metë ajo. Ja, ja, ka metë për shkak të peshës në bitok. Buf. Kjo është. Ashtë nisha të pse, dhe po, nice. Kjo është, kjo është, ajo. Po dhe bufi. Se para lufte nuk e kemi ditë këto... Bof që e thojnë hutit. Jo, se këna dit, po. A që e thojnë kësa jaknës në Shqipni? Po, dhe po, gjupin. E gjupin, po, a ke atlete? Po, atlete. Për patika, me më vrasë, dhe shashtë. Unë e thojnë shamathje këpucave. Lesh me fjone, karikus, që mu ka kesh ma shumë të i për, po, për adapter. Indjeri regjisori shumë i madhë shok jam, Gjerë Gjovani, kemi punu një film bashkë, e në gjutjan largë, para do kohë, edhe shkova unë në Tiranë me diskutu diçka për montazh. Tha, me Foristrad erdhe, unë e kisha një gjipnat, ku? Tha, me Foristrad erdhe, tash Foristrad mu më t'ingloj pak dhe me kjo autostrad. Po? Jo superstrad, po Foristrad një rrug ma... Një rrug, po, se që i të kështë po. Tash, jo, thash, një pjesë erdha ka autostrada, se ishtë copa-copa, alo autostrada, adin. E pjesë tjera, thash, ja futa Foristradës, adin, thash. Edhe u këshyrë me një mikë temin tjetër, me një producent atjer. Po, dhe me kishatin s'me mërvesh. Më thanë, i këtha këtë ku ka skonto. Tha, shune skonto, thash pas ka tesha për trash. A dhe ndyqysh? O, dhe që, nuk. Dhe me... Qka është në përfundim? Zbritje. Zbritje, diska skonto. Po, skonto. Dhe është kur nuk i konto, në bankë skonto. Po. A të konto, skonto. Ose mira kontos të poshtë, a dhe në skonto. Se a i për që i patë në bitë mas ljuftës. A, dhe ga. Shqiptori Amerikonin. A din,
zgadit me donë sosh dora, how much watch, how much watch. A i këthet e Amerikoni a bën 2000, adhe qa shi ka ble, adhe në, aj, sa që ma qa. Sa që ma. E, vre, bufi. Dhe me kështë kjo pas ka me qështë prej, buf. Kjo është, kjo është. Jemi taku, ta shpedi. Po, po, e, po menoj, është... Sa vjetë me babadimin, që shpeni vjetë? Interesant, po. Plus, kom qena si babadimin me syza. Me syza, po. Adim, ju rej ata, kur isha rrugës, po kalim fotografisti, vla, adim. Oh my God, po zot. Jo, është për nime, ka një vjetët që ma ka dërgu dikush. Ma ka dërgu dhe qëfar, po, sa mirë që... E, veç që ja ku mbo favorit, po, adim, tash... Në i moment, dikun, adim, nëse na bjen, e teja që love me na bo bashkë për mja tregu këtë foto. Faleminderit, nice. Për nime më këtë dhe shumë po. Lindita, me ndonë me u këthy, na i herë me jetu në Kosovë. Qëka jënë planet e i? Tardëmës nuk i dijet, po me jetu nuk e, për momentin nuk e kam plan, po gjithësësin nëse opportunity presents itself, pa dhe në të thamë shqip, kështu nëse shansat e prezentojnë njët që duhet me u këthy, nështë ta dhe këthejem, po s'kom plan kështu diçka. Po, a keni mbledh shtëpia atje? A keni mbledh për dimën? A keni mbledh për ua? Ose a di, keni mbledh shtëpi të reshtash atje? Jini... Para dy viteve e kemi mbledh shtëpin edhe vendosëm e shqitash. Atlanta? Atlanta, Georgia, New York, po. Shumë më ka pëlqy. Shumë është qytet i mirë, është kultur e flokëve, dhe më thëmë për flokë grime një në kështu qyteti kryesorë. Edhe për strip clubs. Po. Edhe për strip clubs. Janë po, qyteti më i madh në Amerikë. Kur kesh në Atlanta e kum qit një story kështu në downtown, maneti ke shkruajt. Po kush? A ko ke orë aty? Po dhe sert. Atë që kam unë sikur Fadil Berisha kur shkon në New York, në shqiptar, nuk guxon me shku në New York pa u lajmëruar te Fadil. Sa Fadil. Ajo është çaj mik preso, çaj njëri i dashur i mirë. Shumë vërtet. Ti ko ke Fadilajca. Fadilajca. Ajo janë Fadilajca. Unë më vëmë ardh dikush në Atlanta se s'ka shumë shqiptar, veç në Lawrenceville është një vend aty që është një. Po janë të paqë të Macedonis më duket shqiptar më shumë. Edhe nëse vjen dikush në Atlanta, mund vjen për në me hatri, që s'ka ardhur pak me pas, me dal. Tashë di dikush më lajmëru kur të shkoj në herë. Po Ermali më shkruajti para disa dite, Ermal Fezullahu tha, "Je në Amerikë, tha se në Atlanta jam të ardhur." Po. Jo valla në Kosovë. Ska shko njëri të gjatë qënë në fitness. Jo. Ska dole, hajde hyp në trak pak. Ushime në atë mirë. Ashta... Ushime këna në. Njëri me vizitu. Në ashta buri qënë në përmene tjera, në përstri kohë. Jo, edhe unë shkoj, po mënoj, nuk është diçka... Nuk është diçka tabu atje, se njerëzit për shembull shkojnë me bom lidhje, për shembull me një producent, fol, edhe ajo vallëzon atje, po ti nuk jetu e pas. Po lidhje, se herën e parë po muzikë të mirë, sheh syn i mirë, edhe ti bën ai biznes. Kuptohet, ndoshta është tabu si temë, apo kupton, po atje ndoshta që kom jetu 8 vjet edhe nuk është kur gjatë diçka e madhe. Unë herën e parë kur kom shkuar në shumë ciklete, di kupton burrë du me dal jashtë, s'po s'po muj me pa që të sene, jo shumë... Idala i shqiptar, shqiptarja për i vesh. Shqiptaria të mdallë mu të fanë. Ose me bu me ditë babi jam që po shkoj, që të vene mytë sot. Bashë për të me ditë që farë mendime ka burë jëtë për mentalitetin tonë dhe për këto tradita tonë, pak për... A i ka jetu në Kosovë para me e shumë, Roberti e jetë. Që farë mendime ka që shumë? They party together, kështë që... Mendimë në dhe pasë, që a i... Jo, e danë shumë popullin shqiptar, nuk është... Po shijet. Shqiptar, si shqiptar, po, qëfar me ndimi ka që na i marim të abutit, ose ndë që janë shumë normali. Një pritjen e vlerësan, do më thonë, disa gjeste se kur i bashkë 11 vjetë, edhe paka shumë ja merë për njën e tjetërit, disa veti, edhe mikë pritjen e kemi shumë të madhe, do më thonë, nëse dikush na vjenë, na e presim, si kur shpe, nuk t'lo, nuk t'lo me nëzirë dorën gjepë, se për aqë mundësi sa kam, dhe me thë nuk është e bëj për mendimalsi, o për diçka, po thjeshtë kam qefë mundi sa marahat, si kur në shpinë të na. Si të mami jem, për shumë në kushkojmë, mami e ka zanat pisa latës në të spishte, adhe në kështu. Nuk u zonë ma e marë, do të me marë gjithë shumë. Kushkojnë në menjuz, meren, menjuz, rapa, menjuz, atë më nejë prukë. Njifëm shqiptarë. I donë shumë, po, po. Prej tjashtet, që ka rarë këtu, e kanë vequ. A i ka jetu këtu, ka punu këtu, dhe një kod gjatë. Unë e fmi jëmë konë kur ka arda këtu, se është 14 vjetë maj malë se une. 14? 14, po, kemi diferencë. Interesant. Jo, nuk dokën. 70 vjetë i ka, në ashtë dikush edhe... Qa ashtu, nuk dokën... Dukë si mi pasi 75. 70 vjetë i ka, thash... Jo, burri, jo, u, një mërë, të kamanas. Jo, po... Dikush mund t'i ketë 70 vjetë? Mund t'i ketë, po, dhe janë... Brown skin, definitivisht, edhe kinest nuk dokën qatë shumë. Nuk dokën, janë shumë lëkurën... Ti me maru virusa me që si zenar ma kështë për fisë. Vesh neve në regjin vjetë. Vesh neve në regjin. Në Kosovë kështu. Të dyzeta të përshkejnë. E dhe në pipoj kasë dhe kontër, si pas në ditë që... Similar, that's why you guys partied a lot, atë në këne bo party bashkë. Masi kem të Amerika. Nga njështë më ka zu sekrete që këni bojo. Më zdonin të teme. Këna do love. Alloj, ka 2-3 orë në frezë për imë. Alloj, mi.
Pasi kem të Amerika, bëf, apo më doko të e konë në Amerike, shkove, provove... Po, shkoj, po këthejna, s'ku më pravu në isë, anë kështu me thonë drejten... Re! Po më nëj me të bërë dokumenta, qaj është se një ma kresor të qysh njëri kërë shkën dokumenta. Me thonë drejten, i vetë mi venë kënë isha transferu me papuqe, të sonë të në ora 3-4-10, është Amerika. Për në me. Pas një diskutim, mirë po, nuk hynë mesin atyne që kam një gudzim me njës një rrug ilegale, adin me shigjetar. A jo, së pëdi, na dasht jemi kështu, këjtë. Veç për i vetë visë. Jo, nuk, se kisha bo, se bëja së në Kosovë, në edhe në Kosovë jëmë 6 mujë plus në ketë. Ashtë shqirë filime nëse se ki dikonë. 6 mujë plus në ketë. Në ketë, gjithë mujë jëmë plus. Do më thonë e urej faktin me pas qëfar do mardhanje negative me shtetin, adin. Ashtë ma te për me Amerikën që në ka, që e kemë nanë. O shumë shqirë me fillu, do më thonë, nëse se ki dikonë tonë. O po, me vizë që rishtike. Me familje, kemi pas dhe diso punat, je, mirë po e kemi shetit këtë farë. Që shqibjen East Coast. A në East Coast e konë? Po, po, po më nëjë që anë e që nga duket pak. Po, New York, Boston, Connecticut. Jom, jom, adin që është ndër të tjera dhe për tesha, Robert. Po, sajzës, po mos asë. Këtu është për, na imi diskriminum, për nuk ka fushat. Adin me mujtë... Po, i shdosht, po. Duhet me pas kapsina, po. Me ukshivu me këto zonjat që janë shumë aktive në mbrojtjën e drejtave të femre, me na këshilu pak neve trashve për veprimet matutjeshme. Te hirën këtu në butike dhe thua, bon, një këmish 5XL. Adin, o, po, shumë para që shumë mërë, po, adin. Amerikë vla, thua, ke, o, adin, edhe, o, përqitom përqitom. Që mërë të amën, sa i vefë shashë, adin, po, që mërë të amën. Në Amerikë, po, mërë, ju e dini ma mirë, se një të shtetas, ti në Amerikë ju thu që unë e di me bo këto, adin, këtë që bëmë, këtu e thëmë, good for you, yeah, adin, ta bënë bajat, ta bënë ravshbe, ta bënë t'inkurajonë, dhe ti thu, adin, shkonë të e bo tani këto në shpedit. Nuk të bënë mu një keshë, në që ose në përcilën a kjo që përë, që bënë, adin. O, zërë një mirë, këtë. O, edhe merë kompliment për i tyne për një veprim. Që ata shumë kërë që na, je kemi shumë para gjukime dhe jemi hekat bre, na e kam bo, e kanë butësin që nuk e gjenë nas një shtetas në Evropa. Se nuk e ofendoni pari, kur nuk ta prishtin. Nëse virat atë nana, ja o kesh përdorim qatë mirësi, se vetë jemi qasë i lojë. Me kam përshtypjen që me të hujtë nuk jena keq. Nuk jena... Po jo, na dojnë. Po, na nuk jena keq me... Nëse ashtë ma tepër që na vjen një Amerikano, se ne... Që i dojnë. Egzotik i duke me si fokus shqiptar. Me slave kemë problemin. Me tjertë jena ma regull, adin. Po me zvetë jemi pak, adin. One për lidhë me një rast personal kur kom qenë në shkollë të mesme, në shkollë amerikane, i kemi pas profesorat amerikane dhe ata për që shpëthu të mi au bujëm smutë, se nuk jam diqka mirë, ata, o, shumë keqë, shkoj, shala, bën ma mirë, edhe normal që na, qifti unë të të rif, mi të krejtu e këqë përdore dhe të ja bu, më ka dek ma, ca ata të umërzit për i ma, për njëve na të kesh, ha, që shë hangër. Jo, jo, si fmi, krejtu. Mekanizmi i rënës të ata është diqka shumë e maqme. Qa është? E është të i kalume. A na jem halonë për to. Na jem, do më thonë, kemi nevoj për besë, kemi nevoj me bo be, kemi nevoj me bo tri salta. Qashtë, do më thonë, për me bindikon që... Për me bindikon që... Që jëmë të rajtë. Që jëmë të rajtë. Kasë. E bota normale, rënën e ka, adin, është diqysh marrë, është si... Së po di që ka, adin. Ndoshta është ma pak marrë me esla kërët qënë qytet... Këqyrë kush besatë? Në 1905-ën arsikollën. Nuk të shakush. Në 1912-ën na flamurin e këna. E është nga këna që të mua betë, e shumë sene i këna mësu. Po në pak një intervjist pak më ndryshe, jo me pytje, kur, qysh, tek, qka, po veç kështu freestyle, dhe qysh. Spontane. Kërë këzumë në rrëma. Po, masit kemi lindit këto, është gjëna mësë me të qëti me kënu kongën që e ke kënu në kongë magjike. E ta është hundë, zhag, po me nësi pjesë marja. Ishë më stanin se bendi është i mirë. A që prejhin e famshme, më falë një kërë më kënu shumë mirë, këmë kënu shumë promë dhe është. Prej e famshme. E punë e me bukështu, shhh. Më shliru para se me kënu. Provova pak dhe të bërë shumë pranë tokë. Edho ne kam një farë blokade që tu është një farë rani. Ndryshimi klimës, 4 ditë që jo mardhë në Kosovë.
para se me knu qatë kongë, pe përfundojna me kongën magjike, para se me knu, diçka kime na knu, bulura, knën hera, shqipat, bjen men për ne kongë, vjetër. A beson që jem konë, se me thonë shumë me kompleks në atë kuptimin që nuk më dasht me knu shumë kongë vjetra, shumë populore. Jo, unë e së knoj, kështu se unë e kam qenë veç edhe në pop, moderna, se ku shkova në Amerikë të bona ma patriot se patriotat. Me pati tu e lëshu talavanu në vlonë kërë të kësynë. Qashtu të bënë, ngjyrbeti të bënë qashtu. No, seriose, shumë po marë molle për një me dhe 7 herë këtë vetëm kongë Kosovë. Këllën kongë në kështë këtu? Kure përcola Ylberi. Kure përcola. A, dynë tekstin? Pa e... Një strofë, një refren. Një shtullë, bre. Një se Ylberi. Se dora, po, hajde, po. La, la, la. Hajde. Kure përcola Ylberi dhe vahina në kurja pashma në zërën varun ja qapa me lo mos e loj me lo të i zono mos e loj me lo se shko në viti kur ti ta so Falemderit. Ai bëjmë një duat, Robert. Fat miri të zy Levenka. Merë keq këtë tjetë asë. Të shishën balë. E që atë e thënë me kongën magjike. Që për që në adhën e piano, edhe për të dojnë. Fat mirë, trujtë zotë i zemë. Falemderit për këtë përbërje fenomenale. Shumë. Ana Moravlit në minashtë. E dhe këna mja bu një foto që ta shkurt kryet, një foto për vitri 2022. No, që hajde. E gjem një kapele, këna posë dhe kënështë. I femi... Red marit ju thome dhe në tongë? Po, po, të qipa. Shpresoj që kemi ju posë prapë pak ma shumë ku, se minutajja e limitume dhe këm kalu shumë mirë me juve. Falemderit shumë. Falemderit shumë. Shumë, shumë. Natën e mira. Natën e mirë, shikëm i dilën tjetër edhe me kongën e Lindita Halimit që ka posë në kongë magjike. Motis këm po, bre Robert, pat po. Po, që shikojmën? Pat po. Pat po. Motis jem po. Kjo s'ko në vëjmë gjyruhet se kongë është të pat po. Hajde, bre. Hajde, shkojmë. Me ty kom besu se shruhemi në dy erdi dita që kurse kom pri a nuk mjaftova me tash s'kam di sa ko e gjatë u ba kuptova pse jemi ndar sa shumë mali pas kam marr të dua, të dua, të dua sa ko e gjatë të bërë pat për pse kuptova pse jemi ndar sa shumë mali pas kam marr të dua, të dua, të dua e mora për ty e pasikur
Está chegando agora.